Identifikohet autori sulmit në Teksas, vrau 27 persona. Policia në Teksas të Shteteve të Bashkuara ka identifikuar autorin e masakrës në një kishë ku la të vrarë 27 persona. Ai është 26 vjeçari Devin Patrick Kelly dhe mësohet se ka qenë një ishantar I forcave ajrore nga viti 2010 deri në vitin 2014 dhe një mësues I studimit të Biblës. Në momentin e ngjarjes, Devin Patrick Kelly ishte veshur me rroba ushtarake dhe më pas hapi zjarr mbi personat që ndodheshin në kishën e parë baptiste të Sutherlands. Kelly, 26 vjeç, nga New Braunfels, një periferi e San Antonios, u vra pas një ndjekje të shkurtër në këmbë, por është ende e paqartë nëse sulmuesi kreu vetvrasje apo u qellua nga autoritetet. Kelly ishte martuar, ndërsa kohët e fundit në rrjetet sociale kishte publikuar një foto me armë të llojit AR-15.